Është organizuar sot një workshop mbi prezantimin e draft planit rajonal të menaxhimit për peizazhin e mbrojtur tokësor ujor të Pogradecit me pjesëmarrjen e Ministrisë së Mjedisit të Shqipërisë dhe delegacionit të Bashkimit Evropian në Shqipëri. Ky plan menaxhimi është hera e disa që prezantohet pjesë-pjesë në qytetin e Pogradecit, këtë radhë dhe përpara punonjësve të drejtorisë së shërbimit pyjor, por dhe aktorëve të tjerë lokal që kanë lidhje direkte me mjedisin. Ai përfshin të gjithë hapësirën e peizazhit të mbrojtur të territorit tokësor ujor të Pogradecit. Plani menaxhimit është formuluar nëpërmjet një qasje me pjesëmarrje dhe me përfshirjen e aktorëve të interesuar, si në nivel qendror ashtu edhe lokal. E për këtë janë zhvilluar workshope dhe konsultime me përfshirjen e drejtorisë së biodiversitetit në Ministrinë e Mjedisit, autoritete lokal, komunitete lokal, komunitetin e menaxhimit dhe grupe të tjera të interesit në zonë. Plani menaxhimit të zonës së mbrojtur është i vetmi dokument politik më i rëndësishmi për zonën dhe për gjithë ata që kanë ndikim mbi të ardhmen e tij. Qëllimi kryesor i projektit ta Paolo Boca, drejtues i projektit nga Bashkimi Evropian, është përforcimi i institucioneve që veprojnë në fushën e mjedisit, dhe ky projekt po diskuton edhe rreth draftit përfundimtar të planit rajonal të menaxhimit për peizazhin e mbrojtur tokësor ujor të Pogradecit. E pranishme në takim, zëvendës ministrja e mjedisit Diana Beko shprehu angazhimin e Ministrisë së Mjedisit, jo vetëm për mbështetjen e projekteve të tilla në fushën e mjedisit dhe biodiversitetit, por edhe në fushën e legjislacionit të shqiptar. Transposing the strengthened agency and the National Environmental Inspectorate. In the frame of we have also to work together in the nature sector, our areas management plan. The Ministry has a lead role, fruitful and precise direction, how to go and where to go and what we want to achieve. Deputy Minister, to present the first output of this work, expert during this work. Sumica jam e sigur, që sumë atë të sirva të ojam, që se do t'ini dhe në sidjeri. Të dëruar a zonja, të dëruar e kjo, për të shprehur, për të promovuar si një ndër zonat me rëndësi të veçanta për vlerat e kësaj natyrore, të them dhe të sjell në vëmendje zonave mjedisore me ato të Bashkimit Evropian. Për zbatimin e drejtë të legjislacionit për mbrojtjen dhe menaxhimin e pasurive natyrore në Shqipëri. Ky koordinim mbetet një sfidë për bashkët, pasi vullneti politik kërkon angazhimin e integruar të institucioneve të gjitha niveleve, kapaciteteve menaxheriale, njohjen e praktikave dhe modeleve të mira menaxhuese dhe investime të integruara në rajon. Pasuritë natyrore të këtij rajoni kanë angazhuar qeveritë e dy vendeve, Fqinje, Shqiprinë dhe Maqedoninë, në një sërë marrëveshjesh politike për mirësimin, menaxhimin, përdorimin e zgjuar të resurseve natyrore, si dhe mbështetjen e përpjekjeve ndërkombëtare për të rritur të pasurinë natyrore. E katastrofat urbane të cilat çojnë drejt ndryshimit të bojës në fushën e mbrojtjes së natyrës, kanë të përmirësuar planifikimin dhe përdruar. Prezantimi i planit rajonal të menaxhimit për peizazhin e mbrojtur të Pogradecit ka uri kuq, kemi edhe shumë monumente kulture në këtë rreth punës me druhë të moshën, të kemë në rëshëmit të mbrojtur të rrethin tonë. Por, në mbështetje qeverisë shqiptare. Kemi bashkëpunuar me disa përshkrim të gjithë zonës, gjithashtu dhe identifikon të gjitha problematikat, pjesë që bazohet të gjitha problematikat që janë identifikuar, masave që janë hartuar dhe janë paraqitur në nësa pjesa e pesë të është një pjesë, unë do të quaj e zaruese, por dhe i gjëndjes së danishme përsa i të përpjet përdorimis të tokës në zonën e mbrojtur. Kuadri ligjor gjithashtu është para të mbrojtur, por dhe pronsin që i përpjet pasa pjesës tjetër, pjesës shtetërore dhe... Gjithashtu në pjesën e 4, ose në një plan financiar, se ka papur nevojë... Bërë një studim bazë, që... Për të shumë jeni referuar studimeve të
dhe po që mëronesh në parë kontakt të rëqizës të këtë të rëfresi të kamë. Ka të ruar shumë në detalje, në realitate, në të rëtuar në avënë.